Ja kemi rikthyer në studio, ndërkohë që ka filluar diskutimi për të drejtat e pasagjerëve në linjat ajrore, se çfarë duhet të marrin si dëmshpërblim në raste për shembull kur ka vonesa më shumë se mbi 3 orë. Unë nuk e dija që shpërblimi që nga 250 euro nëse vonohet mbi 3 orë. Tani për t'i dhënë përgjigje gjitha këtyre pyetjeve, por edhe për të folur pak për aktualitetin sepse ka zhvillime, ne kemi në studio drejtorin e autoritetit të Aviacionit Civil, Krislen Kerri, mirëmëngjes e mirëserdhje. Përshëndetje, mirëmëngjes, Mesi. Rikthehesh në studion tonë sepse ke patur një reagim dhe ke patur një kërkesë ndaj autoriteteve italiane. Për të cilat është vënë dieni edhe Komisioni Evropian. Po, kjo është një punë më shumë se 6 mujore që ka filluar, por tani duke qenë edhe sezoni piku dhe këto ngjarjet jo të këndshme ndodhin më shpesh, janë bërë edhe publike këto korrespondenca që janë pjesë e punës tonë ditore, me thënë drejtë. Çfarë ka ndodhur? Si jeni drejtuar autoriteteve italiane? Atëherë, çështja e vonesave dhe mbi të gjata dhe anullimet të fluturimeve është një histori që ka ekzistuar që për ekzistencës të fluturimeve komerciale dhe do vazhdoj të ekzistojë. Është shumë e rëndësishme, përsëris shumë e rëndësishme që gjithë ne të përhapim lajmin. Gjithë europianët, si them, qytetarët europianë janë të informuar për drejtat e tyre, por këtu në Shqipëri kemi pasur edhe një apatinë të shkuar nga institucionet përkatëse për të informuar pasagjerët për drejtat e tyre. Në vendin tonë ndodh një fenomen duke qenë se nuk kemi kompani nuk kemi shumë ose mjaftueshëm kompani kombëtare, shumica e tregut zotërohet nga kompanitë e huaja. Dhe duke pas parasysh që mbi 65% e tregut shqiptar ka të bëjë me fluturime drejt Italisë, kompanitë më problematike janë kompanitë italiane të dorës dytë. Sa zgjasin mesatari zhvonesa të cilat kanë sjellë në fakt edhe shqetësimin e qytetarëve? Por nga janë të zakonshme, janë të shpeshta? Nga janari kemi rreth 25 vonesa mbi 3 orë për një kompani të caktuar dhe pra rreth 50 vonesa mbi 3 orë nga 2 kompani italiane të dorës dytë. Që kërkojnë dëmshpërblim për udhëtarët të gjitha. Po, patjetër. Siç thash, autoritetet shqiptare drejt për së drejti nuk mund të bëjnë shumë sa i përket penalizime ndaj këtyre kompanive, pasi masat që duhen marrë për të parandaluar këtë praktik të vonesave dhe anullimeve duhet merr nga autoriteti certifikues dhe licencues, që në këtë rast janë autoritetet italiane. Kjo është për parandalimin. Çfarë ne kemi detyrë si autoritet shqiptar është të informojmë pasagjerët dhe t'i mbrojmë ata. Kanë informacion qytetarët mbi të udhëtarët mbi të drejtat e tyre? Informacioni ka qenë shumë i ulët. Ne kemi adresën zyrtare pax@aca.gov.al, ku përpara 7 muajsh emailët që vinin aty ishin shumë të pakta. Informacioni ishte shumë i vakët dhe nuk ishte një sektor brenda autoritetit aviacionit që merrej me ankesat e qytetarëve. Ne krijuam një herë sektorin përkatës, ku janë 3 njerëz sponsuar me kohë të plot, gjithashtu nëpërmjet këtyre programeve të internshipeve në administratën shtetërore kemi marrë edhe 3 studentë të cilët janë atachuar këtij stafi. Ta janë me zyrë në aeroport, në terminal? Po, të 6 këta ndodhen në aeroport dhe janë me rotacion që mos ngelet zyra. Dhe për çdo rast të vonuar dhe të anulluar, ata janë atje prezent për të garantuar 2 momente në bazë të ligjit evropian që ne kemi transpozuar dhe në legjislacionin tonë. Momenti i parë është që pasagjeri duhet të asestohet për të futur në një fluturim të mëvonshëm dhe t'i jepet asistenca i përket ushqimit dhe pijeve ndërkohë që presi. Në rast se vonesa është shumë më gjatë se sa 3 orë dhe i kalon orën 12 natës, ata kanë drejt edhe të akomodimin në hotel. Kjo është mota mos siç e ka Europa? Këtë duhet ta kërkojnë? Që në 2004. Këtë duhet ta kërkojnë udhëtarët apo duhet ja u ofrojnë pavarësisht nëse ata e zgjedhin apo jo? Tani ligji thotë që kompanitë duhet të ofrojnë vetë, por duhet të kuptojnë që ato janë kompani private. Edhe janë të rezervuar. Përpiqen ta shmangin sa më shumë. Ta shmangin sa më shumë, madje në shumë aeroporte italiane ku origjinimi është nga aeroportet italiane drejt Shqipërisë, nuk ka as përfaqësues të kompanive. Por duke qenë se, siç thash, atje informacioni zotërohet nga qytetarët dhe udhëtarët, ndoshta edhe s'ka nevojë, kurse këtu tani është shumë e nevojshme, pasi kompanitë, siç thash, do përpiqen të evitojnë këtyre detyrimeve, ndërkohë është detyra jonë si shtet të jemi avokati i qytetarëve për t'i kërkuar atyre, ne në fillim sezonit kemi kërkuar që të kenë kontrata me baret, me restorantet atje në aeroport, me hotelet kur është nevojshme,
Dhe, siç thash, momenti i parë është që qytetari duhet të shkojë dhe të kërkojë drejtën e vet tek kompania ajrore. Ku e kërkon? Te kompania që është në përpara check-init janë sportelet e kompanisë ajrore dhe duhet shkojë aty. Duhet shkojë aty. Shumica e këtyre rasteve të vonesave dhe anullime merret vesh përpara fluturimit, kështu që duhet shkojnë me një herë aty. Në rast se janë në tranzit, duhet kërkojnë tek edhe aeroporti me ndërhyrjen e autoritetit ka bërë një desk informacioni që qytetarët shkojnë dhe ankohen. Sepse nga kjo vonesa tuaj mund të humbi avionin tjetër që do të merrte në vendin tranzit. Po, është, siç thash, momenti i parë duhet të garantohet që qytetari që vendoset në fluturimet e mëvonshme, qoftë edhe në fluturimet lidhëse për të shkuar në destinacionin final. Në momentin e dytë duhet të mbrohet nëpërmjet ushqimit dhe pijeve falas dhe momenti i tretë dhe shumë i rëndësishëm, e përsëris shumë i rëndësishëm pasi kjo është impakti indirekt të kompanije në mënyrë që ato do të dekurajojnë të bëjnë vonesa dhe anullimet më vonshme, që është kompensimi. Kemi pas në një rast kompensimi në Shqipëri? Nuk e di të them për të kaluarën. Jo, për sa kohë që ju drejtor? Siç thash, informacioni për të kaluarën është shumë i vakët. Për sa kohë që ne kemi filluar me informimin e publikut dhe jemi prezent në aeroport, kemi pasur, aq sa dim neve, sa evidencë na kanë ardhur ne në kopje, janë rreth 500 formular për 500 pasagjerë të ankuar, dhe ato sigurisht procesohen nga zyrat ligjore të kompanive, por rreth 200 prej tyre i kanë marrë kompensime, sepse ne kemi kërkuar që të na jepen dhe evidenca për të parë se si po performon. Pra 200 kanë marrë nga 250 euro secili për vonesa 3 orëshe. Dhe kjo vlerë, pra 50.000 euro, kjo është një farë gjobe pra. Kompanitë të marrin parasysh që tregu shqiptar po informohet dhe kjo është një gjobë për ta që mos ta bëjnë. Reflektojnë kompanitë, më falë, reflektojnë kompanitë pas kësaj, kanë reflektuar në fakt? Patjetër që ka reflektuar sepse edhe autoritetet italiane kanë qenë të gatshme për bashkëpunim. Ne jemi në kontakt të drejt për drejt, unë personalisht me drejtorin e aviacionit italian. Ai ka qenë shumë i gatshëm për këtë pjesë, pasi është në zbatim të legjislacionit evropian. Ajo që po bëjmë për sezonin e ardhshëm, pasi tani jemi në fazën e reagimit, si të themi, pra reagojmë kur ndodhin ngjarje. Për të parandaluar për sezonin e ardhshëm që fillon në 1 nëntor, ne kemi bërë qartë këtyre kompanive që skeduli tyre, programi tyre fluturime do të miratohet mbi bazën e performancës. Dhe këtë miratim fillestar vjen nga pala italiane, pastaj kalon në filtrin tonë. Sa autoritet dhe sa sovranitet kemi ne si shtet dhe ju si autoritet i Aviacionit Civil mbi këto kompani? Se ju thatë janë të regjistruar në Itali. Nuk mund t'i penalizojmë në asnjë lloj mënyre këto? Kaq të lira janë këto të veprojnë në hapësirën tonë, në aeroportet tonë, në aeroportin tonë? E thash që në fillim, ne prej vitit 2006 jemi firmosë si shtet marrëveshjes tregut përbashkët të aviacionit europian, që na detyron ne që gjithë kompanitë europiane kanë të drejtat pa limituara në tregun tonë. Dhe kjo bën që neve nuk mund t'i penalizojmë sa i përket ndalimit operimit tyre në treg. Ajo që ne mund të bëjmë është që të kontaktojmë dhe të mbajmë këtë si kanal komunikimi hapur me autoritetet certifikuese, në mënyrë që ato të marrin masat siç janë marrë në këtë rast, që ato thrasin kompaninë, i bën me dije problematikën dhe i bëjnë me dije që do ketë pasoja për miratimin e skedulit të ardhshëm Pra mund të krijosh probleme në sezonin tjetër, domethënë. Krijojmë probleme në sezonin tjetër, po edhe në këtë sezon që në momentet që flasim, ato sigurisht ndjejnë presionin dhe në momentin që detyrojnë paguajnë nga 250 euro shtesë, pra kjo është, siç thash, job për kompaninë nga ana e pasagjerit. Atëherë, patjetër që kjo ka një ndërgjegjësi. Këto rastet e gjobës janë raste që e kanë mbushur formularin këtu, apo që u ka ndodhur vonesa edhe në Milano, apo ku diun në Itali? Vonesat mund ndodhin kudo, është faleminderit që përmendët, duhet ta lidh me faktin që sa ti mund mos gjej njerëj ku do ankohet. Shumë aeroporte në Itali nuk kanë përfaqësues dhe ne i ftojmë ata pasagjerë që preken në këto aeroporte të kontaktojnë me autoritetin e aviacionit shqiptar. Pra mund të bëhet këtu ankesa, kur vjen ai këtu. Ankesa mund të bëhet në dy autoritetet, pra. Dhe ndërkohë nga Shqipëria pastaj negociohet me kompaninë në raste se do të ketë problematika, si është procedura? Atëherë procedura është që, siç thash, për pjesën e kompensimit është shumë e rëndësishme që pasagjerit mbaj biletën si evidencë
Ka një afat kohor për dasa kohësh duhet ta bëj? Nuk ka afat, por e mira është që të bëhet sa më shpejt, pasi tham që këto ankesa trajtohen nga zyra juridike e kompanisë dhe ata marrin kohën e tyre. Dhe menjëherë formulari bashkë me evidencat e biletës duhet t'i çohet kompanisë në adresën që janë në internet, në rast se nuk gjenden, ne jemi të gatshëm t'i asistojmë. E merrni ju përsipër. Dhe pas 2 apo 3 javësh, në rast se kompania nuk ka reaguar për këtë ankesë të qytetarit, atëherë vihet në djeni dhe i dërgohet kjo ankesë autoritetit aviacionit shqiptar ose autoritetit italian. Ne preferojmë që të bëjmë me dije që në fillim. Pasi shtojmë këto të evidencat, siç thash, tek 500 dhe na shërben edhe neve për të marrë performancën e punës. Përveç orareve, vonesave, apo edhe nevojës për t'i çuar pasagjerët në një hotel, ne kemi parë shpesh që flënë edhe në stolat e aeroporteve, për çfarë si ka kjo, se këto ndodhin kudo dhe ka raste që edhe me hotele si përballon dot. Ka problematika tjera, për shembull, bagazhet, humbja e bagazheve, apo mosmarrja e përgjegjësisë për bagazhet, është një problem që ndodh rëndom. Po këtu ka të drejta qytetari? Patjetër, siç thash, në Aviacionit Civil të drejtat janë të njëjta si në Bashkimin Evropian edhe në Shqipëri. Ne kemi parafruar legjislacionin e Bashkimit Evropian dhe të drejtat janë të barabarta. Është shumë e rëndësishme edhe për bagazhet që pasagjeri të njihet me drejtat e tyre. Në rast se ka një rast fatkeq që bagazhet lihen janë humbur diku apo vonohen, atëherë plotësohet, siç e dini ju të gjithë, është një zyrë lost and found që plotësohet formulari për katës, por në rast se valizja humbet përfundimisht, atëherë është shumë rëndësishme që të bëhet inventarizimi i gjithë sendeve që janë brenda valizhe dhe me të njëjtën mënyrë, me një formular të ngjashëm ankese, bëhet pastaj kompensimi deri në 2.000 euro për valizhe. Ajo merret e mirëqen më pas, domethënë se çfarë ke pasur ti në valizhe? Apo janë kilogramat e valizhes, apo ajo që deklaron qytetari? Duhet të deklarosh çfarë ke pasur në valizhe, prandaj është e rëndësishme që të mbahen këto. Se kjo mund të jetë pak abuzime. Po ka vend për interpretim, por është një negociat, si themi, me kompaninë. Ju, qytetari mund ta përshkallëzoj ankesën, t'i drejtohet autoritetit dhe sigurisht ne do ndërhyjmë. Ndërkohë edhe gjatë kohës që pritet, sepse mund ndodhi që vonesa është kur je në destinacion, je për një takim ose për pushime, atëherë keni drejt të shkoni të blini sendet bazë që ju nevojiten dhe të marrni faturat për këto. Dhe këto faturat do të kompensohen nga kompania. Pra të gjitha këto të drejta të udhëtarëve, të pasagjerëve që duhet i dinë, ka një moment ku mund t'i gjejnë, në faqen e autoritetit? Në faqen e autoritetit patjetër, po dhe në çdo dalje të aeroportit të Tiranës, ne kemi mundësuar flet palose që flasin për gjitha këto të drejta. Janë në shqip, në anglisht, në italisht, si t'i kërkoni, dhe mund t'i informoni shumë mirë atje. Një pjesë tjetër që ndoshta neglizhohet për të përmendur dhe për të zbatuar nga udhëtarët është edhe asistenca për personat me aftësi të kufizuar. Kjo asistencë është detyrim falas nga kompanitë ajrore. Kështu që për gjithë të moshuarit që nuk kanë mundësi lëvizshmërie siç duhet ose persona të tjerë, karroca invalidit, shoqëruesi, duhet njoftohet një ditë para, 24 orë para kompania ajrore, dhe e cila si njoftojnë kompaninë? Nëpërmjet agjencisë, nëpërmjet nëse kam gjerë online drejt për drejti me kompaninë, dhe kompania ka për detyrim ta presi pasagjerin te dera e aeroportit, te parkimi i aeroportit deri në destinacion. Dhe kjo është shërbim falas. Prandaj nuk ka pse të sikletosimi, pasagjerët sikletosin duke gjetë njerëz për shoqëruar, një të moshuar apo një tjetër, mjafton që t'i drejtohen kompanisë ajrore. Një ditë para dhe do ta marrin. Kam një pyetje të fundit. Në rastin e këtyre dy kompanive që përmendëm pak më lart, ka një reduktim të kërkesave nga ana e udhëtarëve për të zgjedhur këto kompani, apo ne vazhdojmë të jemi reflektojnë, refuzojnë qytetarët duke pretenduar se ora nuk bën kjo, se ne s'po përmendim, ora pse s'përmendni emra një rreth para? Apo është ndaluar është për çështje reklame thjesht që s'lejohen përmendjen emrat? Jo, absolutisht. Ne emra përmendim dhe madje ne në çdo datë 5 nxjerrim një buletin me dhëna të sakta të gjithë vonesave dhe anullimeve. Kjo është një praktikë faktikisht e huazuar nga autoritetet amerikane. Edhe për ta kuptuar që kjo është transparenca. Po patjetër, në datë 5, Autoriteti i Aviacionit Civil nxjerr buletinin ku është dhe performanca kompanive ajrore dhe patjetër që qytetarët unë inkurajoj që të bëjnë zgjedhjen e tyre të kompanisë ajrore. Marrin masa reflektuese pra të performancës. Personalisht unë si udhëtar e
e konsideroj dhe zgjedh kompaninë e cila ka performancën më të mirë. Po kanë përshtypjen dhe kosto më të ulët biletave këto ndaj zgjedhin qytetarët. Po tani ajo është një balancë që siç thash është një vendimarrje qytetare. Ju thash që nuk përmenden emra përmenden por nuk mund të dalim në një fushat kundra shumë kompanisë ose ka pasoja të tjera, por qytetari patjetër që shofi performancën e cila publikohet në media si thash çdo datë 5 dhe shpërndahet dhe të veproj me kompaninë. Por në rast se kompania ofron diçka tjetër në lidhje me çmimet, sepse është edhe mund të ndodhë që një kompani e caktuar, një fluturim i caktuar të vonohet me disa orë, çështja është që të garantohen ato drejtat qytetarëve të cilët. Kjo siç thash është një praktikë e hershme, do të vazhdoj unë personalisht duke folur edhe për në një mbledhje të rëndësishme që ishim përpara 10 ditësh bashkë me një pjesë stafit tim ku fol edhe për vonesat. Fati e solli që ai fluturim të vonoi me 12 orë. Kështu që unë shkova nga Frankfurti në Vjenë, nga Vjena në Tiranë, humba i ditë pune etj. Por plotësova formularin, mbajta biletën, plotësova formularin dhe tani pres kompensimin. Nuk e di akoma sepse duhet parë. Zoti Kerri, ne të falenderojmë gjithmonë kënaqësi që jemi në studion tonë dhe jep këto këshilla të vefshme, mos i harroni asnjëherë, konsultojeni faqen e Autoritetit Civil. Do të ndalim në pak reklam dhe do të themi të flasim për të tjera të drejta dhe detyrimet qytetarëve, sidomos këtu në Tiranë, si po shkon çështja e administrimit të pallateve.